nuk duke qëna të imi shumë e rëzirë është të ra. Po është të ra, dhjeti nga të qëna. Edhe imi qizë s'kua e zi. Hajde këte, hajde këte. Hajde më gjesh, të shpia. Qizë s'kua e zi, guys. Look at this, guys. Qizë s'kua e zi. Imi më orgiton qëna. Yes, very good. Dhe do ikim të shim. Në orën natën, shumë e rësirë, që në lukit. Shikoni, do ikim këte ma ta, në gjitha? Po. Kam se rëzisht do ikim këte. Lukit, guys, nuk duket ashtë mirë. Nuk e di. Shihemi, bas 3 sekunda, së në desa të vim atje. Let's get it! E ja ku jemi përsëri që në? Sa vajtëm atje, nuk e di. Kjo shpia shumë e lukit. What the hell, sa frike është me rrë shpije. U, më falë që në. Shumë e frikë, shumë e 2 minuta. Look at this, guys. Look at this. Gullemi këtu 2 minuta, që në. Shimin bas 3 minuta. Po, që në. Në mos pa venë, kemi shumë frikë, që në nuk në e manë. Që këshu frikë, ajni e këtu, shumë sa e rësirësh. Shë, look at. Kjo është ajo shpia ima qonë, mos e nga troni. E, quna? Këshu që do shimin bas 3 minuta. 3, bas 3 sekundë. Do i kima ki posh, e kemi vendosin quna. Do i kima ki posh. Po. Let's get it, quna. Po. Shimin sëri quna, shumë e rësirë këtu. What the hell sa më trembe, qeni? Këtu dela jo shtari me kokte prej, Luis, që e diti. Këtu. Quna! Jo, dojtë e ikim atje, do ikë është ti. Ku? Atje. Ku dojtë? Shumë fik, post. Êshtë kontrolloj një këshu. Shimi bas 3 minuta quna të sësë najmë barë. Luke, quna, kemi shumë frik në najmë barë. Shumë frik, jo. What the hell? Fuck! Shumë frik. Ajdi, kima ndë nga e shimë quna. Kemi shumë frik. Ishte vla im quna. Tu shumë frikë, look it guys. Shikon. Ti është bach, nuk e di. Nuk e di a duke quna. Nuk e duke të e pa. Shumë frikë, Jesus Christ guys. Shpesoj që dhe ikim atje në shpjatë të në imban. Quna shimi bas 3 minuta shle e zgiri. Quna.